Kryebashkia ku gledjan Llatja I shoqëruar nga sekretari I përgjithshëm I Partisë Socialiste Damian Gjiknuri, zhvilluan një takim me banorët e fshatit Godoleshit në njësinë administrative Labinot Fush. Llatja përmendi disa nga investimet të kryera në këtë zonë, si sistemimi I rrugës kryesore që lidh Godoleshin me qytetin, rrugët e arave për të bërë të mundur nxjerrjen e qershisë në treg e të tjerë. Por sfida jonë kryesore, tha Llatja, është krijimi I grupit vendor I cili do të vinë në ndihmë fermerëve me certifikimin e produkteve të tyre në nxjerrje në treg. Kur kemi diskutuar këtu, problemet kryesore që kishim ishte rruga që këtu për të ardhur sipër Godalesh nuk ishte nga të vishit. Kishte shqetësime me rrëshqitjet dhe ne prapë bëm punë. I kemi bërë të gjitha si kemi bërë të gjitha. Jemi duke punu, po, jemi duke punu. Kemi bërë punë, I kemi bërë bashkë, nuk I kam bërë unë vetëm. Realisht du mbështetjen tuaj. Du mbështetjen për 4 vite të ardhshme në bashkinë e Elbasanit. Të vazhdojmë të bëjmë punë të mira. Ne duam të bëjmë punë për komunitetin. Dhe ky është dallimi jon. Kemi dëshirë, I kemi mundësitë, kemi një mbështetje të madhe të kryeministit Rama për të bërë punë. Po bëjmë punë qytet, po bëjmë punë fshatra të mëdhej, po bëjmë punë në zonat rurale, dhe duam të vazhdojmë të bëjmë punë. Ne po krijojmë në hapat e para duam të bëjmë atë ndarjen. A kemi diskutuar me një pjesë juaj, me një pjesë të burrave të pejsisë. Duam të bëjmë ndarje normale të son punëve publike, ta kemi çikur praktike. Pjesa e shumbinit sipër të ndërmarrjes në vet, me flotën e vet, të pajisjeve të makinave dhe shumbini poshtë këtë pjesën e vet të ndërmarrjes së punëve publike që këto punët që po I bëjmë edhe sot në fakt që kemi për vazhdimsi, të jemi më praktike dhe të jemi më fokusuar ke zgjidhja e halleve të problemeve. Problemet kryesore që kemi ne vazhdojnë problemet e rrugëve të arave, apo jo? Të nxjerrësh që ishin kohë me mjete ishte sfidë. Tani janë lehtësu, po vazhdojnë të lehtësohen. Problemi që kemi diskutuar edhe kur ishim në fundit, ishte problemi tregut qershisë, apo jo? Edhe prandaj ne duam të bëjmë një pikë grumbullimi poshtë. Duam të bëjmë një pikë për grumbullimin e frutave. Duam të vazhdojmë të bëjmë një pikë për konservimin. Ne kemi ngritur si bashki grupin e veprimit vendor. Teksa kërkoi mbështetjen për Partinë Socialiste dhe kryebashkiakun Gledjan Llatja. Gjiknuri u ndal edhe në bisedën me një demokrat. Drejtuesi politik I sharkut të Elbasanit nënvizoi se alternativa përball nuk ka asnjë projekt dhe vizion për Elbasanin. Gjiknuri tha se ndryshe nga kandidati I Berishës dhe I Metës, Gledjan Llatja vjen me një vizion dhe mbështetjen e plotë të Edi Ramës dhe të Partisë Socialiste. Ky djali këtu e ka tregu me vepra që ka bërë ca punë, si që edhe ujësjelësi që është gati aty për të fillu. Pra këto e një gjëra konkrete. Atë pse se së mos më lidhe mirë si fshatë, në flasë për një nga ju, me dhoni një shëmbull, me një ideja të ri energjik që pamërsi se nuk I keni dhe mështetin, ka ditë ju respektojnë me punë. E të thonë njërë vetës, pa hajtë me të ndryshojë, e ndryshojë njërë ju e dorën. Po pëse ata duhet ju kënë gjepë, s'kam bërë asë I gjë, mendoj që Godoleshi nuk ta kemi gjithmonë gjep, dhe ndërko, këta që punojnë, vinë, japin një përdim, bëjnë diçka, nuk e marim rapse. Dhe me thënë drejtë, unë them, po tisha si ju, edhe bashkë me shokë të ujtë, po e të thoni njëri tjetërit, hajtë me të ndushëm një dorë, të mështesim e të tërë, të vemi e nësete, të vemi e në I detyrim kjo, po bëjnë diçka, hajtë të japin, të afusim borsh, të bëjnë diçka tjetër. Për detin, unë s'kam në vëjtë gas, e thabë mirë roshit, alternativa tjetër nuk ka në gjë. Alternativë Berish Metës. Edhe kryetari I Këshillit të Qarkut Bukurosh Stafa teksa kërkoi mbështetjen për Gledjan Llatën, në krye të bashkisë dhe këshilltarët socialistë vuri në duke për kushtimin dhe investimet e bashkisë në 4 vite. Ka bë punë, më pasan. Ka kontribuar dhe këtu te ju. Veçanërisht do bëj punë. Mbështetemi, votojmë Gledin të rrah, sepse është njëri që i ku do ndodhur, ta telefonin, kur do e takon, votoni Gledin, po të votoni edhe Partinë Socialiste.